Viti 2019 mund të konsiderohet si një nga periudhat me prodhimtari të energjisë elektrike më të ulët të 5 viteve të fundit. Referuar të dhënave të Instat në vitin e kaluar, prodhimi energjisë elektrike ka rënë me 39.1%, krahasuar me 2018-ën. Prodhimi neto vendas i energjisë elektrike në 2019-ën arriti në vlerën e 5.2 miliard kilovatorë nga 8.55 miliard të prodhuar në 2018-ën. Sipas të dhënave zyrtare në prodhimin e energjisë elektrike, kontributin më të madh pozitiv e kanë dhënë hidrocentralet publike, Koman, Vaudejës dhe Fjerz, me prodhim në masën e 57.2% të totalit, ndërkohë që hidrocentralet private apo koncensionet prodhuan 42.3%. Nga të dhënat vjetre dhe niveli minimal i prodhimit energjetik nga burimet e tjera të rinovueshme, si energjia diellore, nga era apo biomasa, pasi është në masën e 0.5% të prodhimit neto. Përqendrimi i energjisë elektrike te kushtet hidrike ka dhënë edhe një goditje të ndjeshme në financat e shtetit për vitin e kaluar, ku ky sektor pati impaktin më të madh negativ përgjatë 2019-s. Nga ana tjetër, ky përkeqësim në prodhimin e energjisë elektrike ka ndikuar drejtpërdrejti në rritjen e importeve bruto me 1.8 herë në 2019-ën dhe uljen e eksporteve bruto me 3.5 herë, krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë.